Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. I dhanë fund lidhjes, Mateo dhe Brikena reagojnë për herë të parë, thyejnë heshtjen. Me sa duket Mateo dhe Brikena jo vetëm që nuk janë ndarë, por po i japin fund zërave në mënyrën e tyre. Pas disa ditësh aludimesh në rrjet për një krizë të mundshme mes çiftit të krijuar në Big, dyshja ka vendosur të reagojë me detaje që nuk kanë kaluar pa u vënë re nga fansat. Fillimisht ishte Brikena ajo që tërhoqi vëmendjen pasi ndryshoi fotografinë e profilit në Instagram, duke vendosur një imazh romantik me Mateon të realizuar nga inteligjenca artificiale. Një veprim që u interpretua menjëherë nga ndjekësit si një mesazh i qartë se lidhja e tyre vazhdon. Por surpriza nuk mbaroi aty. Edhe Mateo ka bërë një tjetër lëvizje që ka ndezur rrjetin. Ai ka publikuar në Instagram një screenshot nga një telefonatë me Brikenën ku shfaqet fotografia e saj në ekran dhe mbishkrimi, Më mungon Briki.